I uroi çdo femre një bursi ai. Deputetja shqiptare publikon fotot romantike me të dashurin e saj, gjatë pushimeve dhe i lë të gjithë pa fjalë me mesazhin e saj. Aktoria njohur shqiptare, njëherazi deputete e Kuvendit Kosovës, Adriana Matoshi po shijon ditë të bukura dashurie me partnerin e saj në Bregdetin shqiptar. Ajo ka ndarë edhe foto në rrjetet sociale të një mbrëmjeje romantike ku vetë ajo duket mjaft në formë dhe veshur gjithstil. Madje fotot janë shoqëruar dhe me një mesazh. Çdo herë, duke u habitur nga ky njeri pashëm, i uroj çdo femre në botë që trajton një grua si ai, me të vërtetë një bekim nga Zoti. Për të gjithë urrejtësit keni kujdes, po ureni një dhurat nga Zoti. Shkruan Adriana.